çmimi i gazit natyror i kuotuar në dollar në NYMEX ka arritur sot çmimin rekord për vitin 2022 në kuotën 9.664 dollar, një nivel që nuk regjistrohej që nga korriku 2008. Arritja e rekordit të sotëm shumë vjeçare erdhi pas një ecurie rritëse në treg që filloi më 30 dhjetor të vitit të kaluar, kur gazi po tregtoi ende me 3.536 dollar. Çmimi i gazit natyror është rritur këtë vit me një mesatare prej 1.5% në ditë. Stoqet e gazit në Europë rriten me një ritëm rekord dhe tani janë mbi mesatarën sezonale 10-vjeçare në pritje të ndërprerjeve të mundshme të furnizimeve nga Rusia. Stoqet e bollshme lehtësuan pak presionin në rritjen e çmimeve, por ato mbeten të qëndrueshme në nivelet e tyre maksimale 14-vjeçare. Tregtarët parashikojnë një lehtësim të shkallës së grumbullimit të inventarit gjatë javëve të ardhshme, me ngarkesa më të mëdha të gazit të lëngshëm të devijuara nga vendet e Azisë Lindore dhe Jugore. Magazinimi i planifikuar për periudhën pas verës është tashmë shumë mbi mesatarën 10-vjeçare dhe suficiti është vazhdimisht në rritje. Europa ka shtuar inventar me një normë mesatare prej 4.73 teravatorë në ditë gjatë 2 javëve të fundit, krahasuar me një rritje mesatare prej vetëm 3.63 teravatorë midis viteve 2012 dhe 2021. Kjo normë akumulimi nuk mund të konsiderohet objektivisht e qëndrueshme, pasi nuk ka më hapësirë në dispozicion për të grumbulluar më shumë gaz me këtë ritëm. Për të zbutur fluksin hyrës, çmimet e të ardhmes së gazit për Europën veri perëndimore në korrik 2022 ran me 80 euro për megavator, nga niveli më i lartë prej 207 euro i regjistruar në fillim të marsit dhe në nivelin më të ullët që përpara pushtimit rus të Ukrainës.